Dëgjoj, urdhri nga lart mund të jetë që ju duhet të respektoni ligjin, nuk kam nxjerr ligjin që njerëzit të rinë në shtëpia dhe të dalin në këto orë. Vetëm kandiduar pak, ka kandiduar. Nuk kam urdhri nga lart. Policit, që merja telefonin nga dora sa ta shofësh. Zonjë, me që tha dhe zonjë gjevim... Futja thojnë në fyta saj, apo thyja brinjët sa të futet në komisariat. Kështu që unë e besoj që mund të ketë një orientim... Pra, të dhënët e zajdës, njëse, të dhënët e zajdës qovës, policia i ka padur sepse zajdë ka apikuar. Që shikot e detonë, dhjo, mos ta i gjithë dhe i fund e misionit, e duha dhe detonë policisht. E, zdoj veliu, nuk e di, po... Duhet të këshilohesh, ku jam unë, apësat? Ku jam unë, apësat? Duhet të këshilohesh, dalë në këtë situatë, se të kanë futë, aty ku situatë. Zë